U gjeti i djegur në makinë, publikohet fotografia e viktimës. Ky është personi që u gjet i djegur një ditë më parë brenda një makine në fshatin Dervend të Fushkrujës. Mësohet se Xhafer Osmani është nga fshati Pestovi, komunës së Vushtrisë, i zhdukur që prej datës 4 maj. Ai u gjeti karbonizuar në një makinë ndërsa rezultoi se automjeti ishte në emrin e tij. Nuk dihen ende rrethanat e ngjarjes shokuese ku para se të digjej bashkë me makinën, mbi trupin e Osmanit ishte qelluar me armë zjarri. Po punohet për të rënë në gjurmët e autorit apo autorëve, ndërsa janë shoqëruar në komisariat edhe disa persona.